Kërkesat bulgare në lidhje me identitetin Maqedonas janë ende pjese përgjigje zyrtare të Sofjes ndaj planit të veprimit të ofruar, zbuloj presidenti Stevo Pendarovski, me gjithës se deri më tani ajo që është botuar si informacion është se plani përmbani iniciativa në lidhje me infrastrukturën, arsimin, si pas Pindarovskit, për ende përfshim pikpamit të bulgarist në lidhje me gjuën dhe identitetin Maqedonas. Krej u shtetit nuk është shumë optimisë se shumë progres është i mundur në mardhënit me Bulgarin dhe heqin e plotë të vetos për të filluar negociatat pas gjedjeve të tyre në pramverë. Odgovorot shtogovidov od bugarska strana në nashjo të, të akcionen plan. Përgjitja që pashën nga pala Bulgaren dhe planit ton të veprimit praktikisht nuk përmbushet disan nga kërkesa tona. Ka diçka në lidhje me këtë, por për ju futni në të atë se shka mendoni për shenjate identitetit të kombit Macedonas. Ne nuk e kërkojmë atë. Ne nuk e përmendim atë në planin e veprimit, sepse nuk ka negociata. Unë ju thash, ne mund të flasim për ndonjë fush tjetër. Nuk duhet dhe nuk do të flasim me me siguri për atë që jemi, që fari jemi e tjerë, tha Pendarovski në një intervist. Si që para lajmëron presidenti, javën e arshme lidhë me mardhonjet me Bulgari në kuvënd të të pronocojt, Ministri Ashtëm dhe Zëvëndskor Ministri për Qështë Evropiane, kërkes kjo e kamotshme edhe e opozitës. Unë nuk besoj as pak se do të ketë ndonjë ndryshim, nëse ka ndonjë është punë e qytetarëve bullgarë dhe njerëzve që do të jenë në pushtet atje. Por si do që të jetë ndryshimi, nuk besoj se do të ketë një ndryshim në këtë, sepse kjo është konfirmuar absolutisht dhe ajo mbështetet nga të gjitha forcat përkatse politike në vjene kutje bulgare, tha Pendarovski. Në intervist, kreu i shtetit njoftoj pjesmarjen e Ministri të punve të jashtme, Osmani dhe zëvëndës kërë Dimitrov në një sesion të Komisionit Parlamentar për punët e jashtme, ku prezentuan informacionit e fundit në bisedimet me Bulgarin. Pas ftisës të ti të fundit, javën e kaluar, një vendim qeveritar rumor me një përgjigje pozitive. Qeveria konfirmon se egziston nga tishmëri për pjesmarje të komisionit, por detajet e ndër nuk janë specifikuar në kontest të reformave në institucionet shtetërore që priten edhe nga bashkësia ndërkomtare, por edhe nga NATO-ja, Pendarovski thotë se në vazhë dhe Sipër është kontroli sigurisë rrët 150 personave nga e shalonet më të larta politike, të inteligjecës dhe të mbrojtjes, për i të cilve, deri më tani ka përfunduar gjysma e tyre dhe atë pozitivisht, kurse vetëm dy kërkesa për certifikatat të sigurisë janë refuzuar, si kuron presidenti Stevo Pendarovski.